Përshëndetje nxënës së dashur. Mirë se po takohemi në lëndën e matematikës. Do të ushtrojmë detyra të ndryshme. Po e shikojmë një çantë. Po çfarë na shërben çanta? Çanta na shërben ti mbaj mjetet shkollore. Çmimi i çantës është 5 euro. Po e shikojmë një makinë lodhë. Çmimi të cilës është 3 euro. Po e shikojmë edhe një kukull të cilën e pëlqejnë vajzat. Çmimi i saj është 2 euro. Nxënës, më ndihmoni. Ti mbledhim sa kanë kushtuar çanta, makina dhe kukulla së bashku. 5 plus 3, 8. 8 plus 2, 10. Pra, të gjitha së bashku kanë kushtuar 10 euro. Po i shikojmë një palë dorza. Po çfarë na shërben dorza? Na shërben të na mbajnë duart ngrohtë në stinën e dimrit. Çmimi i tyre qenë ka 3 euro. Po e shikojmë edhe një kapele që besoj që ju e pëlqeni. Ta shikojmë se sa kushton kapelja? Kushton 1 euro. Po e shikojmë edhe një fjongo. Çmimi i saj është 1 euro. Nxënës, më ndihmoni ti mbledhim sa kanë kushtuar një palë dorza, një kapele dhe një fjongo. 3 plus 1, 4. 4 plus 1, 5. Pra, 5 euro kanë kushtuar të gjitha. Tani besoj që jeni gati dhe keni hapur librin e matematikës. Po shikojmë figurën e parë. Të shohim se çmimi i ariut është 2 euro, i makines 2 euro dhe i librit 2 euro. I mbledhe 6 plus 2, 8, 8 plus 2, 10. Pra, 10 euro kanë kushtuar ariu, makina dhe libri. Vazhdojmë, shikojmë tek figura 2. Shikojmë telefonin e cili kushton 7 euro. Mandej, kemi një fletore 2 euro dhe tek figura tjetër e cila kushton 1 euro. 7 plus 1, 8, 8 plus 2, 10. Pra, të gjitha këto së bashku kanë kushtuar 10 euro. Vazhdojmë shikojmë figurën e radhës. Kukulla kushton 6 euro. Një palë ruze kushton 1 euro. Dhe një kamion lodër kushton 3 euro. I mbledhim së bashku. 6 plus 3 sa na bën? Ju lumt, pra 9. 9 plus 1 ju lumt, na bën 10. Ne vështruam tek figurat pra, i mbledhim ato dhe rezultatet na dolën 10. Pra tek figura parë, ariu, makina dhe libri kishin kushtuar 10 euro. Po ashtu krymbledhem figurat. Tek pjesa e dytë e gjetëm që çmimi i tyre ishte 10 euro. Gjithashtu figurat. Tek pjesa e tretë kur mbledhem na doli rezultati 10 euro. Vazhdojmë tutje. Plotsojmë ushtrimin 2 sipas kërkesës. Ti plotsojmë fjalit. Numri, kemi hapsirën e zbrazës, është për 3 më i madh se numri 5. Pra, ne duhet ta gjejmë cili është ai numër për 3 më i madh se 5. Cili mendoni se është ai numër? Pa mendoni pak. Jo lumt, pra, është numri 8. Numri 8 është për 3 më i vogël se numri 5. Vazhdojmë tutje. Cili është ai numër për 5 më i vogël se 8? E gjetët? Është numri 3. Numri 3 është për 5 më i vogël se numri 8. Vazhdojmë tutje. Cili është ai numër për 3 më i vogël se numri 7? Është numri 4.
është numri 4 për 3 me i vogël se 7. Tani juve ju mbetet ta gjeni cili është ai numër për 5 me i madhë se numri 2 dhe ta vendosni numrin. Vazhdojmë të kërkesa detyrës e tretë. Lexojmë. Nora i ka 7 fotografi, kurse Toni i ka 3 fotografi më pak. Sa fotografi i ka Toni? Vazhdojmë. Pra, Nora kishte 7 fotografi. Shkruajmë numrin 7. Minus. Toni, 3 fotografi më pak. 7 minus 3. Zbresim. 7 minus 3 sa në ambesin? Në ambesin 4. Pra, ne e gjetëm se sa fotografi kishte Toni. Vazhdojmë të detyra e 4. Detyra 4 në thotë kështu. Ne me anë të lapsit duhet të ndjekim shigjetat dhe të gjejmë rrugën deri tek drenusha. Pra, e gjejmë nga dalë duke përcjellur shigjetat. Vazhdojmë, shikojmë shigjetat. Shigjetën tjetër. Prap, kemi shigjetën poshtë. Prap, një shigjetë me kokë poshtë. Vazhdojmë tutje. Shigjetën me kokë lartë. Po besoj që jemi gati për të arritur deri tek drenusha. Jo lonë. Vazhdojmë shigjetën me kokë lartë. Në mbetet edhe shigjeta e fundit drejt dhe ja, ne e gjetëm rrugën deri tek drenusha. Nxënës së dashur, ju në qofë se nuk e ne arritur, se bashku me mua ta punoni detyren e punoni nga dal duke përcjellur drejtimet e shigjetës. Ne po vazhdojmë me detyren e radhës. Ajla kishte blerë 4 kukulla. 2 kukulla ja dha shoqës. Sa kukulla i mbetën Ajlës? Ju lunë, pra, 4 kukulla kishte Ajla, 4. Minus 2 kukulla ja dha shoqës. Minus 2. Sa kukulla i mbetën Ajlës? 4. Minus 2 ishte barabart me 2. Nxënës së dashur. Më thani, numri 10, përsa është më i madhë se numri 8? E gjetët? Ju lumët. Për 2. Numri 6, përsa është më i madhë se numri 3? Ju lumët. Është për 3. Po numri 9, përsa është më i madhë se numri 5? Ju lumët. Për 4. Dënës të dashur, besoj që i keni kuptuar detyrat për përseritje. Miru pafshim në orën tjetër.